și tare! Edhe si vjet, kemi 3 njerëz këtu që në hanimum organizohet në qënë fillim dhe kemi rastin që t'i berojmë ata persona që në hanimum gjithë këtë kohë dhe asë njerë nuk kam minu parë, pa gjithë mori kam po fundetarisht. Dhe kemi një certifikat vjerit për të malin Beqir Sina! Beqir është gazetari i komuniteti shqiptar që qënë fillim ka bërë reklam për organizatën tonë dhe gjithë aktivitet që ne kemi bërë. Dhe Beqir do të falenderojmë dhe të thuj dy fjallë për ni. Po, edhe unë ju falenderojmë të gjithë dhe ju 33 për organizatë dhe shërëvënjë qëtëtare dhe presidentin e saj që falenderojmë me këtë qmim dhe si të mosit të ditë të shajnë si që është dita e gramurit. Ju falenderojmë dhe ju përgjëzoj ju për punën që bërni për të mbajtur traditën dhe kulturën qëtëtare dhe ju rojë suksese në punën tuaj. Gëzua pra festa e gramurit 28 minuta. Andrej Beqir. Dhe personi i dytë që ne do të falenderojmë si mjet dhe ta nderojmë është personi që ka bërë logun organizatës shqiptare Rrënjë Shqiptare. Pra me këtë logun që na njohin në gjithë botën tash dhe askë kush nuk e din pothuajse kush ka bërë këtë logun, është Davina Dervishi nga Kosova. Davina, hajde. Davina? Dhe personi i tre, personi është aktualisht dhe kryetari i shoqatës Shamëria është Endri Mergjushi që gjithë banner që përdojë për parat që thonë Rrënjë Shqiptare, Albanian Roots, fanela tona gjitha ka pa Endri dhe baba i ti. Pra Endri, faleminderit për punën tuaj, për imazhin e Albanian Roots dhe për punën që bani për çështën e Shamërisë. Faleminderit Marko, faleminderit Rrënjë Shqiptare, zuar 528 nëntorit dhe u bashkon Qipria sa më shpejt të katra troje shqiptare. Faleminderit. Zuar 5. Dhe ta shimë vëshë muzim, jo më akademi. Faleminderit gjithëve dhe gëzuar pavarësinë e Shqipërisë! Ajde një kone, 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 një k